Zonja zotërinj, ju lutem, urojmë mirëseardhjen presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zotit Donald J. Trump. Well, thank you very much. This is Faleminderit a shumë. big day Është një ditë e and madhe lots of people watching. dhe ka shumë njerëz që shohin, sidomos nga vendet të tjera, Large group of sepse kemi një grup të madh udhëheqësish të pranishëm e të tjerë të cilët shohin përmes Zoom-it. Shpresoj që ta shijoni. Gjithashtu edhe shtypin që e vlerësojmë shumë e që na ka qenë shumë respektues për atë që po bëjmë. Ajo që po bëjmë është shumë e thjeshtë, paqe, quhet bordi i paqes. Një fjalë e lehtë për t'u thënë, por e vështirë për t'u bërë. Ne do ta bëjmë dhe kemi bërë një punë vërtet të mirë. Disa prej këtyre udhëheqësish që janë këtu me ne më kanë ndihmuar shumë gjatë këtij viti të parë. Kemi patur një vit të parë si asnjë tjetër në vendin tonë. And I think a ninth to come. It's turned out to be a Sepse tougher one. I thought that was 7 gonna a be the 8 easiest luftra, e ndoshta edhe e nënta, But with war, you never know. është kanë qenë të vështira. Mendova që do të ishte e Not so thjeshtë, easy. megjithatë me But luftën we've had nuk a e great di se çfarë është e relationship lehtë e and I've become çfarë jo. friendly with so many Megjithatë, of the people. kemi krijuar marrëdhënie të shkëlqyer dhe jemi bërë And, miq appreciate me you një being here. pjesë These are great të këtyre people, these are great njerëzve leaders. dhe And the people këta that janë are njerëz të watching mëdhenj, udhëheqës të mëdhenj by dhe closed njerëzit circuit and open circuit in many që places. They're so na proud of it, they want it shohin to be open. But they become qoftë incredible nga friends of mine. brenda apo jashtë And, këtij rrethi, we jam built our të country lumtur për in ta, ata my janë first term. udhëheqës të mëdhenj And now gjithashtu. we're at a point that the United Jemi States në has një never seen pikë ku before. We Shtetet e Bashkuara të Amerikës broke nuk e kanë parë 50,000 kurrë. On the Dow, they said that would take 4 years. U tha që do të duheshin 7,000 on the S&P, they said you couldn't do that within 4 years. It would vjet, be impossible. na u tha që për ca gjëra do të na duheshin më shumë se 4 vjet dhe kur erdha thanë që në qoftë se do të arrinim ndoshta 50,000 in the first year. Në një shifër caktuar atëherë do të mundej të bëhej diçka. Në fakt kemi arritur në 50.000. In the first year. Gjithashtu në vitin e parë 4 or 5 years, they'd be very happy. It would have been a great job. We did it in one. But we're doing a great job. Board of Peace is one of the most important. Bordi i Paqes është një nga gjërat më të rëndësishme e më me efekt që do të përfshihemi dhe në fakt kemi përfshirë Really, I've been involved in a lot with the people. shumë dhe unë jam përfshirë shumë me njerëzit këtu, kemi punuar së bashku për t'ju dhënë fund luftrave me vendet e tjera. Disa luftra kanë qenë 2 vjeçare, të tjera 32, 34, 37 vjeçare dhe i kemi përfunduar ato për çështje ditësh. Megjithatë kemi punë të tjera për të bërë dhe po i bëjmë. Gaza është shumë komplekse. Dua të falenderoj Steve dhe Jaredin për një punë të jashtëzakonshme të bërë, gjithashtu edhe Marco, të gjithë JD, të gjithë po bëjnë një punë të jashtëzakonshme. Është ekipi më i mirë i mundshëm që është mbledhur dhe këtë e shihni edhe prej rezultatave. Jam jashtë masë i kënaqur t'ju uroj sot mirëseardhje në Institutin Amerikan të Paqes për të përuruar ndërtimin e këtij Bordit të Paqes. Mendoj që është një bord paqeje me kaq efekt dhe në kuptimin e prestigjit nuk mendoj se ka pasur tjetër të barabartë me të. Këta janë udhëheqësit më të mëdhenj të paqes. Most of them very immediately. Pra, a few that we really don't want because they're trouble. Take care of them. But ne duam që themi që ky është bordi më prestigjioz i mundshëm që është për bashkë dhe kam parë në fakt borde të mëdha korporatash, borde të tjera shumë të mëdha që janë gati asgjë në raport me këtë bord. Së pari, sepse. Janë krerët e vendeve të cilët janë të pranishme këtu. E me që ra fjala, Kupa e Botës në futboll ka shitur çdo bilet të mundshme në histori. Ndoshta jo të gjithëve do t'ju pëlqej, po askush nuk e ka parë një shitje të tillë. Dhe kështu që urime, vendime shumë të mira. So I want to thank the many leaders and Dua të falenderoj shumë udhëheqës të cilët kanë udhëtuar nga distanca të mëdha për këtë takim të rëndësishëm që po zhvillojmë sot. Nobody knew what to name it, and then Marco named it after me. I had nothing to do Në fakt, ky është bordi i paqes, nuk dinin që emër t'i vinim, madje Marco donte ta emërtonte sipas meje, po unë nuk e dija, betohem që nuk e dija, nuk e di domethënë. Ndoshta mund edhe të përfitoj në një para, mund të përdor ca para, por very safely, I'm sure. Unë looked up and there it said pash J. Trump on the building and when I say that that was had nothing to do, nobody believed it, that's okay. Dhe askush nuk e beson në fakt, kur pash emrin Donald J. Trump në ndërtesë, në fakt askush nuk e beson, megjithatë e vlerësoj, ishte Mark Rubio, J.D. Vance e të tjerë. Por kjo më bën që të punoj më fort. Këtë e kanë ndërtuar, është ndërtesë e re, ndërtuan për paqe, por askush nuk ka qenë këtu. With the meeting rooms, the reception rooms. Arkitekturën e vet të jashtëzakonshme, me salla të mëdha, me zyra të mëdha. Without anybody in mind or anything Po, in mind. ndoshta është ndërtuar pa pasur askënd në mendje, asgjë në mendje. Pastaj Marko erdhi një ditë dhe tha, kjo ndërtesë është e shkëlqyer dhe e mori për vete, po themi. E mori për vete. Marco, is that true? You claimed this building. Marko, e vërtet që e more vet, u e more ca grupeve tjera shumë shpejt. Really built so beautifully in such a beautiful building. Por është një ndërtesë kaq e bukur. Ne punojmë, do të punojmë së bashku për siguruar një të ardhme të shndritshme për popullin e Gazës, të lindjes mesme më gjerë, sepse janë më së shumti udhëheqësit countries from all over the world. E vendeve nga e mbarë bota dhe shumë bujar, po kështu, ndërkohë që edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës aktualisht janë shumë bujar me para, sepse nuk ka gjë më të rëndësishme se sa paqja. Se sa paqja. Në fakt, do të have a man at the end right there that's smiling because kam një njeri që po buzëqesh aty sepse normalisht patëm një luftë e cila përfundoi prej 32 vitesh. Ai erdhi në zyrën time dhe më tha që kam 22 vjet apo 23 vjet që luftoj dhe ajo çfarë kam bërë gjithë jetën është të luftoj këtë zotëri. Dhe ndërkohë dikush tjetër tha, unë kam 7 vjet dhe zgjidhëm për 24 orë dhe mendoj që është bërë marrëveshje e mirë paqe dhe më duket se janë bërë dhe miq. Nuk e di, lejohem ta them këtë gjë? Po më duket se janë bërë miq. Ngriuni. Po, ngriuni. These are two tough cookies too. A këta janë vërtet dy zotrinj të vështirë, mendoni që ishte e lehtë, nuk ishte e lehtë, sepse këta janë njerëz të mirë, por fort të vështirë. And we were getting near, but the one was at one side of the room. I have two chairs right in front. Megjithatë, The beautiful Resolute desk. nga ana tjetër, One's on the other side of the room. pra dy tryeza, tryeza tjetër. They felt very uncomfortable. You know, they've been killing each other. A, mund t'i afroni, nuk do t'ishin shumë rahat, sepse pra në dhomën ku ishim në sallën që ishin, a mund t'i afroni këto tryeza, i thash kur po takoheshim. I afruan, arritëm një marrëveshje, u përqafuan dhe patëm paqe. Midis dy vendeve shumë të rëndësishme. Dhe unë nuk e harroj, sepse nënshkruan këtë marrëveshje dhe u bën të dy më të fortë. Ju mund të jeni vërtet krenar për veten tuaj. 32 years. Në 32 vjet. Thank you. Thank you very much. But we're honored to be joined today by Jemi të nderuar që janë me ne sot Kryeministri Rama nga Shqipëria. President, where is President Milei? Presidenti, ku është presidenti? Milei. Milei. I endorsed him. I'm not supposed to be endorsing people. Në fakt unë e kam mbështetur, në fakt nuk duhet të mbështes njerëzit, po në fakt kur më pëlqejnë njerëzit, kur e shoh që ata kanë bërë gjëra të mira, unë vërtet mbështes brenda Shteteve Bashkuara të Amerikës kandidat, por edhe udhëheqës të vendeve të tjera dhe kam mbështetur këtë zotri Milei. Ishte pak larg sondazheve, por arriti natyrisht që të fitonte. In the history of Japan. So she likes me a lot. Ndërkohë që edhe në Japoni po kështu, edhe ajo që fitoi në Japoni, fitoi në mënyrë mbizotruese. Look, as long as it works, it's okay with me. But the endorsement seems to be working in foreign countries too, so that's good. But nice to have you both. Victor, nice to have you both. Very proud of you. The Prime Minister, Kryeministri, another really just a great guy. Një njeri tjetër Armenia. Jashtëzakonshëm i Armenisë. Aliyev, Presidenti Aliyev Azerbaijan. I Azerbajxhanit. Ma pëlqen shumë ta them këtë emër tani, në fillim e kisha shumë të vështirë, po tani më pëlqen ta them sepse është një emër shumë i bukur. King Hamad bin Madhëria e tij, mbreti Ahmad Bahrain. I Bahreinit. Thank you. Bahrein, faleminderit. Ku je? Where are you? He's so rich, he can sit there. He can sit wherever the hell. Është kaq i pasur sa që mund të ulet ku ti do qejfi. He can sit up in the corner. He can sit Mund të ulet aty në krye, mund të ulet Might take këtu a piece of poshtë. this building, Marco. Mund edhe të marrë pjesë të kësaj ndërtese, Marko. 25% e ndërtesës, 6 Thank you. miliard. And you've been very generous also. Faleminderit, edhe ju keni qenë shumë bujarë, Prime vlerësojmë Minister shumë. Hun Manet of Kryeministri i Kamboxhas, Hun Manet, ku jeni? How are you? Përshëndetje, si jeni? Congratulations. That was another one, right? We did a good Përgëzime. job with that one. Edhe kjo ishte një tjetër vend me cilin kemi bërë një punë të mirë. Madbouly Kryeministri Egypt. Madbouly i Egjiptit. Faleminderit shumë. the general/president. Të lutem, Okay. përshëndet generalin, vice presidentin Orban of tuaj. Hungary, who has my complete Kryeministri and total Orban endorsement for election. ai Hungarisë, që kam mbështetur plotësisht për të kandiduar. E di që në Europë ndoshta se kanë qef të gjithë këtë mbështetje, por di që ka bërë një punë të jashtëzakonshme, ndryshe nga disa vende. Por dua t'ju them që keni mbështetjen time të plotë e tërësore. E keni pasur, por po e them edhe një herë. Po ju afroheni zgjedhjeve dhe uroj që të fitore. Milei në fakt ishte pak mbrapa, por arriti të kishte një fitore masive. Faleminderit shumë që jeni këtu, e vlerësoj shumë, vend i madh. A man that I really like a lot is he's definitely tough. Një njeri që më pëlqen shumë dhe që është vërtet i fortë, nuk dua të luftoj me të. Prabowo President of Indonesia. Prabowo i Indonezisë. Faleminderit He's a big shumë. guy. I tell you, I said, how many people in Indonesia? E pyeta sa njerëz, 240 million. I said, no, say it again. Sa banor ka Indonezia? 240 milion. Ma thuaj edhe një herë, keni një vend kaq të madh dhe bëni një punë të shkëlqyer dhe respektoheni nga të gjithë. Faleminderit shumë që gjendeni këtu. Faleminderit shumë, zoti president. Tokayev of Presidentin Kazakhstan. Tokayev i Kazakhstanit. Faleminderit shumë. It's a wonderful country and a rich country. Ju vini nga një vend shumë i bukur dhe i pasur, në qoftë se pyet ndokush. Kemi ca njerëz shumë të pasur President këtu. Osmani of Kosovo. Presidenti Osmani e Kosovës, presidente, faleminderit Great job you're doing shumë. too. Edhe ju po bëni një punë të shkëlqyer. Prime Minister Faleminderit shumë. Sharif. I like this man. Kryeministër Sharif, më pëlqen ky emër nga Pakistani. Fighting going on when I got to know him and Kur e njoha, kishte disa luftime Great, great general, great field marshal, dhe a great guy. natyrisht ai është një general, general i shkëlqyer. I got to meet Një the njeri Prime i Minister. shkëlqyer, jam takuar gjithashtu në kohë me kryeministrin dhe He said, nobody knows this, but në atë I kohë believe that tha. Askush nuk e di, por besoj që presidenti Trump shpëtoi 25 milion jetë kur ndali luftën midis nesh dhe Indisë. 25 milion jetë mund të ishte edhe më shumë, ndoshta, por ishte diçka shumë e bukur. E thatë përpara një grupi njerëzish që u larguan, nuk e mendojnë në fakt, po të mendosh për një numër të tillë jetësh kur lufta po kur kishte një luftë e cila po zhvillohej dhe që mund të merrte jetë njerëzish. Prime Minister Modi very well, actually. I got to know. Unë nuk e njoh ndoshta shumë mirë kryeministrin Modi të Indisë, por njoh Pakistanin dhe kemi bërë marrëveshje të mira që ndoshta dhe i kanë trishtuar pak, i kanë mërzitur pak ata, ndoshta nuk e donë megjithatë. Field Marshal, who's a tough man, a tough, good fighter, right? Më pëlqeu kryeministri i cili ishte një luftëtar i mirë, më pëlqej luftëtarët e mirë. Tell you which one, because it's fake news generally. But I picked up this newspaper and I saw that Pakistan and India were really Dhe në fakt në momentin atë kohë, India dhe Pakistani vërtet po bëheshin gati që të konfliktoheshin me njëri tjetrin me avion e të gjithë dhe unë ju thash, në qoftë se nuk ndaleni, nuk do bëjmë tregti me ju. If you don't do it, I'm not doing a trade deal. We're not Pra, në qoftë se ju nuk e ndalni, atëherë nuk do të bëjmë një marrëveshje tregtare. Dhe kanë shumë marrëdhënie biznesi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. All of a sudden we worked out a Krejt papritur, arritëm që të bënim një marrëveshje, por I'm going to put 200% ju thash që në qoftë se do të luftoni me njëri tjetrin, do të vendos 200% tarifa mbi vendet tuaja, që do të thotë që nuk do të mund të bëni dot biznes. No! Secili prej tyre tha jo, se bëjmë dot këtë. Po, nuk dua që të luftojnë, por kur vjen fjala për të humbur shumë para, ndoshta u kujtuan dhe thanë, "Ah, po ndoshta s'duam të luftojmë." Dhe më pas u arrit në marrëveshje, sepse unë mendoj që ato janë dy vende të fuqishme, dy vende bërthamore, nuk dua ta mendoj se çfarë mund të ndodhte e çfarë mund të ndodhë. Kryeministër, faleminderit, ishte një marrëveshje vërtet e madhe. Njerëzit nuk e kanë ide. Ne mund të thonë që ne nuk po luftonim, patjetër që po luftonit. 11 avion u goditën, u rrëzuan. Ne gjithmonë mendoj do të jemi në gjendje që të gjejmë marrëveshje. Mendoj që edhe ka patur shumë përparim edhe në marrëdhënie, edhe Modi është një njeri shumë i mirë, një njeri shumë i fortë dhe jam isha shumë krenar për këtë që u arrit. Presidenti Pena, Thank you very much. Young, handsome guy. Një To be young and handsome. Doesn't mean we have to like you. burr i ri, i pashëm. Po, kjo nuk do të thotë që duhet të kemi qef. Mua nuk më pëlqejnë burrat e gjatë dhe të pashëm. Gratë, ndoshta, po, te burrat s'kam asnjë interes. Mirë, mirë, po bëni një punë të shkëlqyer. Shkëlqesia e tij, kryeministri i Katarit, një njeri i madh, i respektuar, që punon me një tjetër njeri të jashtëzakonshëm. Në fakt, duhet të merreni me këto agjencitë e marrëdhënieve me publikun sepse ju bëni kaq mirë, po ndihmoni kaq shumë dhe ju paraqesni si të këqij dhe ju jeni aleat të mirë. Dhe dua që njerëzit ta dinë që Emiri është kaq i kujdesshëm, kaq i mençur, e kujdeset kaq shumë për lindjen e mesme. Ju lutem, dërgojini përshëndetjet e mia. Pra për çudi të ca njerëzve që po shkruajnë aty. Unë them vetëm të vërtetën. Kryeministri Dan i Rumanisë. Populli rumun është fantastik. Jeni fantastik. Dhe shumica prej tyre vinë, punojnë në vendin tonë, na ndihmojnë në vendin tonë. Janë njerëz vërtet të konsoliduar. Presidenti Ojev i Uzbekistanit. Ku është? Dhe një mik i imi. Ka një prej emrave më të vështirë në histori. Po, s'ka problem, nuk ka rëndësi. Vendi juaj po ecën mirë, ju po ecni shumë mirë, nuk ka asnjë problem. Pra sa herë që e takoj, gjithmonë këtë thotë që jemi mirë, nuk kemi probleme. Dhe sekretari i përgjithshëm To Lam i Vietnamit. Vietnami është një vend i jashtëzakonshëm. Është nder t'ju kemi këtu, është vërtet nder t'ju kemi këtu. Shumë respekte për vendin tuaj. Dua po kështu që t'i shpreh mirënjohjen time zëvendës presidentit J.D. Vance, një njeri fantastik, një talent i jashtëzakonshëm, një student i shkëlqyer. Po të shihnit disa prej njerëzve në ngjarjet në Munich, shumica nuk ishin as diplomuar. Një grua atje e re, tërheqëse, nuk ju përgjigjej dot pyetjeve. Dhe në fakt nuk doli aq mirë sa që doli JD në kolegj, që e mbaroi për 2 vjet, pastaj shkoi në Yale, u diplomua në krye të klasës së vet. Por në Yale ishte vetëm një person që ishte pak më parë se ai dhe pastaj ai u martua me të. Unë mua më pëlqen në fakt të them që JD është i pari dhe Usha vinte e dyta, se jam pak sa si para hat them ndryshe. Megjithatë, ai është njeri i shkëlqyer, miku im. Kemi një grup fantastik njerëzish të kabinetit, shumë prej tyre janë këtu, por JD ka qenë i shkëlqyer. Faleminderit shumë. He says his mind. Now then we have the opposite extreme. You have your friend sitting in the back, your best friend sitting in the Kemi në fakt Marco. A edhe mikun tënd më të mirë që është ulur pas teje, Marko, i cili në fakt i bën gjërat me të butë. Por rezultati është i njëjti, gjithmonë ja del. Dhe Marko, duhet ndihesh krenar për 2 ditë më parë në Munich. Në fakt, unë isha krenar sa që gati e pushova nga puna. Sepse thash, pun pse nuk arri deri aty. Po, të lutem, Marko, mos dil më mirë se sa ç'dole, se ndryshe je jashtë këtej. Unë dua në fakt që njerëzit e mi të bëjnë, t'ja dalin në mënyrë shkëlqyer, edhe të gjithë përgëzimet që merr Marko, JD, krahasuar me të tjerët që ishin aty, si që thash, a një grua nuk mundi të jepte as përgjigje, dhe nuk mund të thoshte që po e studioj dhe ju përgjigjem javën tjetër. Unë mendoj që ajo përgjigje mund të jetë një përgjigje që i jep fund karrierës, sepse për 25 vjet nuk mund t'jap një përgjigje të tillë, sepse nuk ishte e mirë. Dua të falenderoj JD-n, dua të falenderoj sekretarin e shtetit Marco Rubio, dua të falenderoj të dërguarin e posaçëm për paqen Steve Witkoff, që ka qenë i jashtëzakonshëm. Unë e mora Steven sepse ishte një zhvillues shumë i suksesshëm dhe pash diçka tek Stevie që të gjithë e donin, një negociator i jashtëzakonshëm. Në fakt, në këtë fushë, pasurisht paluajtshëm, shumica e urrejnë njëri tjetrin, ashtu siç edhe ndoshta në këtë dhomë, por çdo zhvillues, edhe ata, pra, më të këqinjt, e duan Steven. Më kujtua një gjë e tillë. Dhe në fakt kisha edhe ca konflikte që duhet i sheshoja në botë dhe i them Steven, si mendon të jesh Kissinger i ri? I always say Henry Kissinger, who was one of the great leakers of all time, by the way. Richard Nixon said to Që Henry, Henry, who's leaking all this stuff? Që nuk nxjerr informacion, sepse Kissinger ishte një nga ata që nxirrte më tepër informacion në të gjithë kohën. Madje edhe Nixon i tha: "Kissinger, kush i nxjerr të gjitha këto?" E, ai thoshte: "Nuk e di", por Witkoff është ndryshe, e duan të gjithë, Ukraina e do, Europa e do, Rusia e do. President Putin didn't know Putin. I set him up a meeting to Në fakt, nuk e njihte presidentin Putin. Sir, he's still inside. A, That was an hour. I called back. Tell Steve to call me when Përcaktua, u vendos një takim dhe mora në telefon, pastaj thash kush edhe një orë të tërë kur Steve është ende në takim. Ju thash të më marrë në telefon në momentin që mbaron, 3 orë, 4 orë. Në takimin e parë zgjati 4 orë, ky është talent. Dhe shkojnë mirë. Putin or Zelensky. Pavarësisht nëse njerëzit ju pëlqejnë ose s'ju pëlqejnë dhe me Putinin dhe me Zelenskin shkojnë shumë mirë. Steve ka bërë një punë të jashtëzakonshme. I would have thought that some of the ones that we settled that are up here Mendoja që would have been I thought this would be easy because I have a very good relationship with President Putin. I have a very good Kjo do të ishte e lehtë sepse kam një marrëdhënie shumë të mirë me presidentin Putin, me presidentin Xi të Kinës. We have to put on the biggest display you've ever had in the history of China. You know, last time I went to Dhe normalisht herën e fundit kur shkova në Kinë, presidenti Xi më trajtoi kaq mirë, bëri një shfaqje që se kisha parë kurrkund. Everybody was within about one eighth of an inch the same height. I said, if they put their helmets down, you Pra, could have played pool on the top of their heads. And ishin të gjithë kaq you got to top it. Serioz, gjitha ajo shfaqje, të gjithë forcat të cilat ishin të renditura në nderim sa që i thash në qoftë se do ta ulnin pak kokën mund të luaje edhe bilardo në kapelet e tyre. Witkoff solli me vete Jaredin, i cili ishte përgjegjës për marrëveshjet e Abrahamike dhe e bëm dhe Jaredin të dërguar për paqen. I say, at least we're covered from an IQ standpoint. Të pak në them që jemi të mbuluar kur vjen fjala për nivelin e inteligjencës. They've had some very good meetings. They've had some very interesting Kanë zhvilluar takime shumë të mira, takime mjaft interesante. Dhe edhe me Iranin ka takime dhe ka marrëdhënie të mira tashmë dhe me përfaqësuesit e Iranit. Gjatë viteve, natyrisht ka rezultuar jo e lehtë që të kemi një marrëveshje kuptim plot, por duhet ta kemi një të tillë marrëveshje. Megjithatë kemi marrëdhënie shumë të mirë me përfaqësuesit e Iranit, kemi marrëdhënie shumë të mirë me përfaqësuesit e tjerë. Për shembull, si shembull, Kosova, Serbia. A mund të ngriheni? Ju lutem, Kosova dhe Serbia, çfarë pune? E vlerësojmë. And you're getting along, and when you don't get along, you call me and we'll get it Po shkoni mirë dhe kur nuk shkoni mirë, më merrni në telefon. Faleminderit shumë. Dhe edhe një herë Pakistani dhe India ishte vërtet diçka shumë e mirë. Ju lutem ngrihuni në këmbë vetëm për një sekond. Pakistani dhe India. Fola me kryeministrin Modi, ai është vërtet entuziast, po na sheh. Egjipti dhe Etiopia. Ndoshta duhet aty ku do të ndërtohet një dig, ndoshta më e madhja në botë, ndërtuar e financuar në mënyrë brillante nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. That's a tough situation, but we're going to get that solved. Është situatë e vështirë, por do ta zgjidhim edhe këtë. And Azerbaijan, we talked about Armenia dhe Azerbajxhani. Very much. Great job. Folëm për ta. Faleminderit shumë. Punë e shkëlqyer. and Thailand. Kamboxha dhe Tajlanda. So incredible what you did that you got E jashtëzakonshme ajo çfarë keni bërë. They're watching right now in close U circuit. bët Thank you very much. And thank you. Bashkë dhe ndërkohë That was a big one. Cambodia and Thailand. These are janë nasty këtu. fighters. Në fakt, Kamboxha dhe Tajlanda ishin vërtet luftues të ashpër. Më duhet ja u them. Nasty fighter. You're nice guys compared to this. Congo Ju në fakt jeni and Rwanda. të mirë krahasuar me ta Kongo dhe Ruanda. Pretty peaceful. There's little flare-ups everywhere. Dhe arritëm që t'i bënim të paqtë me njëri tjetrin. Ka ndonjë ndezje tensionesh aty këtu. Straighten out, right, Susie? We get it straightened out. Kam përshtypjen që do t'i sheshojmë dhe ato apo jo, Suzi. Izraeli, siç e dini, Israel in numerous countries, if you want to really know the truth. But Izraeli dhe një sërë vendesh, po duam ta themi kështu, por Irani duhet parë se ku do të shkohet. Në fakt, gjëja më e madhe është që kemi paqen në Lindjen e Mesme këtu. Për 3000 vjet nuk patëm një situatë të tillë. E patë se çfarë ndodhi në Gazë. Dhe një prej gjërave kryesore ishte marrja e modeleve e bombarduesve B2 që hynë në Iran dhe shkatërruan potencialin e tyre bërthamor. Dhe në momentin që shkatërrua kjo, patëm paqe në Lindjen e Mesme, sepse më parë kishte veç një re të zezë. Vende si Arabia Saudite, si Katari, askush nuk mund të bënte gjë dhe nuk mund të kishim paqe në Lindjen e Mesme. Tashmë mund të shkojmë një hap më përpara dhe mund të arrijmë një marrëveshje të cilën do ta zbuloni ndoshta 10 ditë më pas. Takimi i sotëm tregon se pa me udhëheqje çdo gjë mund të bëhet e mundur. Në momentin që erdha në mora mandatin, Gaza, njerëzit në fakt vriteshin, ndërkohë që me njerëzit e mrekullueshëm në këtë dhomë, 59 të tillë, do të bëjmë vërtet shumë dhe me këta njerëz lufta në Gaza ka mbaruar, ka flakza të vogla. Hamasi, kam përshtypjen, do të dorëzoj armët ashtu siç ka premtuar, në qoftë se jo, atëherë do të ndëshkohen shumë ashpër nëse nuk e bëjnë këtë. Në qoftë se nuk ju vjen keq të vdesin, po, më thonë që kjo është e vërtet. Se ka njerëz që thonë që s'duan t'ja dinë nëse vdesin, jo, jo. Sepse të gjithë thonë nuk duam të vdesim. Armë pushimi u vendos dhe çdo peng u kthye. Mendojeni, ishte kaq e pamundur. Dhe në fakt kishim kthyer qindra të tillë, por ju thash Stevie dhe Jaredit që i fundit do t'jetë shumë e vështirë. I morëm mbrapsht, pra u kthyen të gjallët, u kthyen edhe të vdekurit, premtua që do t'i ktheni të gjithë. Gërmuan e gërmuan, mendoni çfarë pune mizore. Dhe Hamasi bëri pjesën më të madhe të kësaj pune. Dhe sollën edhe të fundit në atë një javë më parë, dhe i kemi të gjithë, të gjallë e të vdekur. This case boys, all boys, men, but to the parents boys, they knew their boy was dead. Familja, një nga familjet e dinte që djali kishte vdekur dhe donin që ta kthenin si të ishte gjallë. Dhe kur e morën, patën trishtim të madh, por dhe gëzim të madh, si shumica e njerëzve që u kthyen. Por janë kthyer dhe njerëz të tjerë më parë, Steve, për cilët nuk fliten. Nuk flitet, pra kemi bërë një punë të jashtëzakonshme. Pra shumë vende na kanë ndihmuar që të arrijmë këtë sukses monumental, duke shpëtuar jetë të panumërta dhe duke sjellë paqen, konceptin e paqes, sepse askush nuk mendonte që paqja në Lindjen e Mesme do të ishte e mundur, edhe unë kështu e kam menduar, por ja që rezulton që nuk është kështu. Kemi pak punë për të bërë me Iranin, ata nuk mund të kenë armë bërthamore, shumë e thjeshtë, nuk mund të ketë paqe në Lindjen e Mesme në qoftë se ka armë bërthamore, pra ata nuk mund të kenë armë bërthamore dhe ju është thënë shumë fort një gjë të tillë, një gjë e tillë. Që është prej tetorin e kaluar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndërmjetësuar dërgimin e një sasie të madhe ndihme humanitare në shifra që nuk janë parë më parë. Në nëntor, Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara miratoi Bordin e Paqes dhe në Davos ne mirëpritëm rreth 24 anëtarë në këtë organizatë të rëndësishme. Po punojmë shumë ngushtë me Kombet e Bashkuara. Në fakt, pak më parë fola me sekretarin e përgjithshëm, njëri i madh, kam një marrëdhënie shumë të mirë. Me të përveç se fjalës së fundit, ku më fikën teleprompterin. Pra, isha përballë të gjithëve ju njerëzve dhe nuk kisha një teleprompter. Dhe e dija që ishte problem sepse kisha fjalimin më të bukur të mundshëm në teleprompter. Dhe në momentin që po flisja, atëherë teleprompteri u fik. I put my hand on a certain part of her body and I was able to stop my fall. Otherwise, because she had no trouble. I said, "Boy, that was a very sharp." Pra ishte një ndalesë shumë e menjëhershme. Dhe në fakt, ndodhi edhe me shkallët lëvizëse përpara se sa unë të shkoja dhe mu desh natyrisht që të mbahesha që të mos të bia. Në fakt, That's a very successful movie out right now, like number one, can you believe this? Melania It's a big movie star. And I always say it's trouble because e kuptoj më përpara dhe ndërkohë ka një film, ka nxjerr një film. Dhe në fakt i kam thënë që nuk ka vend për dy yje në një familje, nuk mund të kemi dy yje në një familje. Nuk e di çfarë do të thotë kjo, por nuk është mirë. But it is good because we're proud of her. She did a Megjithatë është mirë sepse jam krenar për të the movie and it's become populli i Shteteve të Bashkuara e do, e dashuron zonjën e parë. Pra, sallat e kinemave janë plot, gratë sidomos shkojnë e shohin dy herë, tre herë, katër herë filmin, por së bashku jemi të angazhuar që të sigurojmë që Gaza të qeveriset si duhet. Në fakt shumë vende nuk kanë të bëjnë me Lindjen e Mesme, por në momentin që janë pranë, duan të rynë, do të thonë që duan të luftojnë dhe në qoftë se ka nevojë mund të sjellim ushtar, por ndërkohë që nuk mendoj se është e nevojshme. Unë ju kam thënë që nuk mendoj se do të jetë e nevojshme, sepse Hamasi, ndërkohë, më ka premtuar që do të dorëzoj armën. Duket sikur nuk po e bëjmë, por do ta zbulojmë dhe këtë gjë. And to end that, we have Duhet japim fund radikalizmit dhe sot për t'i dhënë fund, pra, Azerbaijan, UAE, Morocco, po flasim që Kazakistani, Azerbajxhani, Arabia Saudite, Kuwaiti e të tjerë janë të mirëpritur të kontribuojnë dhe kanë kontribuar më shumë se 7 miliard dollar për të siguruar lehtësimin e situatës. Faleminderit shumë. And many more are contributing too. Shumë të tjerë po kontribuojnë gjithashtu. Por, sa po kanë nisur, ky është takimi ynë i parë, por çdo dollar i shpenzuar është investim në stabilitetin dhe shpresën e një rajoni harmonik, është një rajon kaq energjik me njerëz të jashtëzakonshëm. Pra, jemi në prag të një lindjeje të mesme në harmoni. Lindja e mesme është e jashtëzakonshme, kam miq nga lindja e mesme që janë shumë të zgjuar, ndonjëherë shumë energjik, më energjik se ç'duhet. Ja u them edhe unë, edhe të tjerëve, jeni pak më energjik se ç'duhet, por janë njerëz shkëlqyer. Bota po pret Hamasin. E vetmja gjë që pengon aktualisht është Libani me disa gjëra për cilat po punojmë dhe është shumë e rëndësishme, na duhet të zgjidhim problemin e Libanit, por është relativisht problemi i vogël në krahasim me atë çfarë është bërë. Dhe në fakt kyçi është që të hiqnim potencialin bërthamor, sepse Irani e ka pasur gjithmonë dhe ne këtë donim të largonim. Shumë miq nga Europa që marrin pjesë sot, e që donin vërtet e ishin të prirur të ishin antar me drejta të plota dhe të gjithë donin. Në fakt, Europa është vendi nga vinë shumica në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kemi një marrëdhënie shumë të mirë. Dhe personi në krye të NATO-s është njeri fantastik, po bën një punë të shkëlqyer. Jam entuziast të them se Norvegjia ka rënë dakord të organizoj një eveniment që bën bashkë bordin e paqes. Kur e pash të dhe pash Norvegjia, mendova se do të më ftonin që të më jepnin çmimin Nobel. Kjo është më pak entuziazmuese. I'm excited to announce that Norway. Jam, pra, kjo që thash ishte më pak entuziazmuese, pra jam entuziast, deklaroj e kështu me radhë. Megjithatë s'dua t'ja. Nuk dua t'ja di për çmimin Nobel. We play and we all. Dua t'ja di për të shpëtuar jetë. I don't want to see people killed. Ka një gjë që unë nuk e dua, nuk dua të shoh njerëzit të vriten. Në çdo cep të botës, e afër e larg, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe nëse unë mundem që të shuaj lufta, do ta bëj, sepse janë njerëz. Ashtu si kryeministri tha, 25 milion njerëz, dhe ndoshta mund të jetë një shifër e vogël krahasuar me të përgjithshme, por unë dua të shpëtoj jetë dhe nuk dua t'ja di për çmime. Zyra e Kombeve të Bashkuara për bashkërendimin e ndihmës humanitare po mobilizon 2 miliard dollar për mbështetjen e Gazës. Përveç kësaj, Japonia është zotuar që të organizojë aktivitete për mobilizimin e fondeve që në fakt janë të suksesshme tashmë dhe që ku do të marrin pjesë edhe vende të tjera si Korea e Jugut, Filipinet, Singapori, që janë edhe vende të tjera në rajon. Edhe Kina e di që do të përfshihet. Edhe në qoftë se ata që s'janë përfshirë deri më tani, e di që do të përfshihen të gjithë. Because it doesn't help when you have all sides with Të gjitha anët duhet të bëhen bashkë, sepse nuk ndihmon që ata të kenë ideologji të ndryshme. Po kështu kam kënaqësi që FIFA do të ndihmojë të mobilizojë një vlerë për 75 milion dollar për projekte në Gazë dhe besoj që do të ketë të bëjë me futbollin. Kam përshtypjen që I met one of your great stars who came to the White House. Do të shkoni e të gjitha yjet do të shkojnë. Në fakt, unë kam takuar një prej yjeve tuaj futbollit në zyrën time në Shtëpinë e Bardhë. Pra, Johnny do të sjell yjet e futbollit në zonë dhe në fakt populli Gazës i njeh të gjithë ata. Në fakt, pasi të detajohen gjitha gjërat, mund të vi edhe unë me ju atje të falenderoj FIFA-n dhe Johnin për të gjithë atë çfarë po bëjnë. Në fakt janë të parët që më dhanë një çmim paqeje. Kam përshtypjen që në momentin që Norvegjia më shkënjeu, ata thanë po i japim ne një çmim paqeje, që ishte diçka shumë e zgjuar. Vendet e përfaqësuara këtu sot nuk po zotohen vetëm me para, disa të tjerë zotohen me angazhimin e personelit, e mbështetës për armëpushimet, sepse në fakt në qoftë se kemi paqe që mund të shpërthej për 2 javë, atëherë nuk ka vlerë. Në këtë drejtim, Indonezin dua ta falenderoj, faleminderit, Indonezi. Vendi madh. Shije, shije, shije sa i fort duket. A mendoni se është i lehtë? Edhe kur ja themi, nuk e ka problem. Është i fort dhe është shumë i zgjuar, dhe thjesht i zgjuar është më e rëndësishme. Maroku, faleminderit shumë. Ajo çfarë po bëni është e shkëlqyer. Shqipëria, Kosova, Kazakistan, të gjithë janë angazhuar me personel ushtarak e policor për të stabilizuar Gazën, ndërkohë që edhe Egjipti do të ofrojë mbështetje dhe trajnim trupash, gjithashtu edhe për stërvitjen e policisë së besuar palestineze, sepse po marrin njerëz për këtë forcë. Mendoni paqja në Lindjen e Mesme, keni dëgjuar për vite të tëra dhe të gjithë thoshin që është e pamundur, ndërkohë që të gjitha këto vende po punojnë së bashku për vizionin e një lindjeje të mesme që nuk ka më ekstremizëm. E me që ra fjala, edhe njerëzit që predikojnë ekstremizmin janë të lodhur, të ezauruar. Ka kaq shumë kohë që vazhdon dhe ata janë të lodhur, duan paqe. Tashmë është koha që dhe Irani të bashkohet me ne në një rrugëtim që do të plotësojë këtë që po bëjmë. Në qoftë se bëhen me ne, do të ishte shkëlqyer, po edhe në qoftë se s'bëhen me ne është prapë mirë, po do të ishte një rrugëtim krejt ndryshe, por nuk mundet që të kërcënojë stabilitetin e të gjithë rajonit. Ata duhet të bëjnë një marrëveshje, apo në qoftë se nuk ndodh, nuk ndodh. Bad things will happen. Por do të ndodhin pastaj gjëra të këqija. With the commitments announced today, the Board of Peace is Me angazhimet e sotme, just convene countries. It devises and implements and real solutions happen. We këto bashkime që sjellin vendet bashk, nxjerrin dhe zgjidhje. Ne dalim me zgjidhje. Ka shumë pak fjalë e më shumë vepra. Më përpara kishte më shumë fjalë, fjalë, shkojnë në Lindjen e Mesme, pastaj shkojnë në shtëpi dhe nuk bëj asgjë aty. Ne po ofrojmë një model se si vende sovrane mund të bashkëpunojë për të zgjidhur problemet në rajonin tonë. Bordi i Paqes tregon se mund ndërtohet një ardhme më e mirë duke nisur nga kjo sallë dhe duhet t'ju them që Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të japin një kontribut prej 10 miliard dollarësh për Bordin e Paqes. And we've had great support for that. Kemi pasur një mbështetje shumë të madhe. Dhe numri është një numër apo shifra është mjaft e vogël kur e krahason me koston e luftës. 2 javë lufta. Natyrisht që është një shifër më e vogël. Ne u angazhuam për 10 miliard dhe ndërkohë të punojmë për sjell harmoni në një rajon të torturuar nga shekuj lufte. Dhe me shpresë do t'i ngrëm sytë e botës të shohin një vizion ku konfliktet mund të zgjidhen. Në fakt, shumë konflikte na është thënë se nuk mund të zgjidhen. Shumica e konflikteve që kemi zgjidhur deri tani na kanë thënë që janë të pazgjidhshme, por ja që janë zgjidhur për punë ditësh. Dhe unë mendoj që kjo është një rrugë e mrekullueshme, mendoj që kjo është një ditë shumë e bukur. Çdo gjë është e bukur. Plagët e vjetra mund të shërohen dhe janë vërtet vjetra, duke qenë se ka shekuj që vazhdojnë të jenë të hapura dhe ndërkohë mund të krijojmë një vend më të bukur e më të paqtë për të gjithë ne. Do të punojmë shumë ngushtë me Kombet e Bashkuara. Mendoj që Kombet e Bashkuara kanë potencial të jashtëzakonshëm, vërtet potencial të jashtëzakonshëm, por nuk kanë përmbushur potencialin e tyre të plotë. Me gjithë të luftra, ndonjë ditë unë një ditë nuk do të jem këtu dhe Kombet e Bashkuara do të jetë më të forta dhe Bordi i Paqes ndoshta do të shohin nga Kombet e Bashkuara për të siguruar që të funksionojnë siç duhet. Në fakt, ata kanë nevojë për ndihmë, kanë nevojë për ndihmë edhe në para për të siguruar që Kombet e Bashkuara të mund të ecin e të funksionojnë. E kam thënë për vite sidoqoftë që Kombet e Bashkuara kanë potencial të jashtëzakonshëm. Shumë njerëz nuk ju pëlqeu ajo çfarë thash. Dhe menduan se ne nuk donim t'ja dinim për Kombet e Bashkuara, jo, janë shumë të rëndësishme. Por dita kur vërtet do të shfrytëzojmë plotësisht potencialin e tyre do të jetë një ditë e madhe. Pra faleminderit që jeni këtu, jeni miq të mi, jeni udhëheqës të mëdhenj, jeni njerëz të mëdhenj. Dhe shumë ndershmërisht mund të them që ju jeni njerëz të fortë, udhëheqës të fortë dhe çdo kush, gjithsecili që shoh këtu e kam njohur, e respektoj dhe jeni të gjithë miqtë e mi dhe nëse mund t'ju ndihmoj më thoni, por kjo do të jetë diçka Bordi i Paqes, do të jetë diçka siç asgjë tjetër që kemi parë ndonjëherë. Faleminderit shumë. Ndërkohë tashmë do të vi JD Vance që të thotë disa fjalë. Faleminderit.